S'kish pas qef këtu me e nejt mrenda, ai normal kish është mirë jashtë. Jashtë. Po ai s'kish dash Jo, këtë lojën, dur s'kish mënyrë- ardhur. dur mënyrë katastrofë. Ai ka publik shumë jashtë. Dur Edhe publiku mënyrë tina s'ka katastrofë. qenë moment organizimet. Kish qenë afat një javë, ai kur s'kish dalë. Qysh kish- A? Një javë me pas aty votim. Ja, unë kishi pjallon me dënu, e din, nominime kejt vitin. Dhe qka? De facto, me qato që ka thënë, Forma që dul, shumë e keq. Ishte shumë e çuditshme. Për që e boni gabimin që s'duhesh të me e bo, pi e mizës bëllic, e boni. Edhe me kanë, me mu. Pa i bo kur gjo hiq. Për dy lafe, me e bo turska seria, film, edhe me më qitë mu une pi fillimit ngre ato, aj mu ull. E, normal, publika nuk jam budall. Unë e qapava, dje unë u shokova. Kurën e kurës, ku se di qa më pason, ku se di qa më kur e thom një njeri që e du, unë e trak e msheli derën dal. E msheli derën dal, kur s'ja kthej? Kur s'ja kësha kthy? Kur? Ama gishtat edhe s'janë njësoj. Aj, nuk duheshte me e bo ato për një lavë goje, olo, s'kja rou. Sa mirë e thash në fillim, një korrigjim të vogël, ishte sqarim, jo debat, sqarim. Çka pëlqejmë, çka nuk pëlqejmë. O, jo, nëse të kuptu. E, gabimi ti u bon prime, se A që ku i erdh mundësia dhe me fol një herë, Po. a pet reagoj shumë ashpër. A për me u ndëshku për pjesën e publikut edhe formatit. Realisht. Edhe ato mbledhen. Unë nuk di qysh këcaj 5 minuta për vetë vetës, o. Pa i bo kur gjo hiq. Sen pa i bo. Jo ati, as njoni. O, eskalimi është shumë i rrezikshëm. E, po tash, unë nuk ka problem jam, duhet me ditë me mbajt njeri veten. Unë që e shisha 3 javë, sa i but, sa i qetë me gjithë, neutral me gjithë. Më në herë kur durheki, kish qef me krejt me të shumë mirë, edhe për e me, është një person se krejt ko qef me i po mirë. Nuk, Edi, A, nuk bre, ka një person se s'ka qef ti me fitu nuk Arditi ose unë. diskutohet, Mo nuk në mes e diskutohet, na qartë. E nuk po si erdha folim. ti që ashtu është për mu që E di. çuditshme, na nuk po folim, ajo është dukat, ajo është Flori djalë, ajo është loçk njeri. Pse kështu me vepru nuk e kuptoj. E po, Kur po qëtu. s'pat asnjë arsye, pse? Ti a po me mu ma banën mizën elefant për një kabel. E, pse me trillu diçka që nuk është? Luj Se ki- kuptova, luj këto ki unë kry. se kuptova. Jo, në- Pse? Pse ndaj meje, ani ku, ndaj ku ndaj meje? Pse? Na ashtu dosht para një muj, na ashtu dosht, ti Ardit, pi Mbaroj fillimit, kjo edhe nuk po du më me diskutu. Pas të zeza, End of po? story. Qyre atje? Atje ka. Aty ke. amo po, Po, aty ke. Mranda, qyre? mas prapë të veç, shka i ban një Gjete? vetë vetës ku kurse një ban. Kur gjo si kom bo? Klon, kallzom zakonisht kur e bojmë porosin, kur vinë, Qëtash? po atëherë jo, na gjysore. duhet me Gjallë një ose 2 orë, se di sa aty ra shi, ala jena në festa, njerëz kanë i kala prej Kosovës, vënojnë edhe sot. Për shka doshte? Për afërsisht, po gjanat. Po, do, para darkës, po ju thonë me dalë jashtë, po, një herë kanë me marrë këto të edit, kështu që. E, vllavë jam sot tesha, muj mi lave pak se mu kanë bo katastrofë do tesh. Që tana çka kena me i la, si. Ato në kombinim ishte. Tre veta që kanë lavandri, që si i kanë lanë mu mbledh. Edhe i palos me bile se... Keq, bo. Jo, shumë keq, e kështu ka lezet. E, do më thonë, eskalimet janë shumë të rrezikshme. A u kry puna. Inshallah si ka ra pishmanit sot. Sa tërë vunë. Po, një 3-4 ditë, 5, labi, e përmen ki shpesh se Mërzit ajo i kanë thy dhe frë, Po, edhe unë e kom një. Ama për sa është djallë se ko qep mi po krejt mirë. A, bre, nuk Unë po të tham, Nuk diskutohet. E që ajo mu më çudit që kjo. Ajo është, edhe gjithmonë edhe kur mos me folur me ta. Se ka unë as gabimin a e boni, s'bona unë sen s'bona, unë jam shumë okej. Mendimin unë kur s'kom e ndru, ajo është pika e djalit, ajo është djalosh e gjysë, ajo është shumë Po e njeri. fjala kishe si ma hangsh. Ama. Unë në sy e shesha se s'unë e nalë, që edhe e ka një të keqe. Me dasht me nalë ai eskalon edhe më shumë. Edhe unë e prita se ko me ta thonë një farë mënyrë a din. Po dominant, me do fjallë që që ka Ta marrë parasysh. Sa i din me fol mirë. A ki po më prajmë që shfëll? Po jo, në atë Po i mirë. hupi burri, ja, s'kale, s'kaloj në atë atë mirë. krejt. Atë u bo, Ani ndaj kuj, Lok na turshi. ndaj kuj, ndaj njëri që ma shumë të ka respektu që këto, që kur asë një ekses më të vogël s'kon pas. Barëm të kisha pas në i zonë këto të njeri ki ku kapet. Kur njetë? Për 50 dit, kur asë një keq kështu, në mendim e, s'kemi pas e, e, kontrasen. E prandaj unë u çudita me sjelljen e tij. Pi kur çkapit boni dram, pa asnjë nevojë. Me pas pas debate të me pas pas arsye të plot, me pas pas diçka që jo mledh, edhe vjen momenti a bon bam thot njeri, kur gjo me mu s'ka pas. Gjë pse gjë thaj mledh, për pa asnjë arsye. Sebeb zen, dy llape, po dy llape njeri me dy gojë ule. ja veç kish mujt me thonë që ato se ti tha, pa... Si njeri mërë se kemi pas raport shumë të afërt, ej. Po jo në atë mënyrë. Pa i bo kur gjo, ti kësha bo, na i sen thot njeri. Unë për që ato meta atë natë. Çka, edhe vetë me veti thash, okej, tensioni, presioni, i kuptoj unë njerëzit edhe situatat. Ama kur e pash që ka me gjithmen, ka dale mërë thash se çka u bo, çka i bo, na kur gjo hiq. Mu kap mo edhe me pritu me të thonë mirë mir dita ose mirë mëngjes ose një shaka, ti me malë shumë ose unë e ati edhe për një shaka mu kap, atër ma mirë t'i kapim koferat dhe dalim. Shumë e çuditshme. Shumë e çuditshme, po ai nuk të ka thonë ato fjalë, nuk të ka thonë ato fjalë ardit pa pa pas ndonjëherë. Okej, ato janë fjalë të rënda, pa kër... A, e, e, djali Qërë një mujë gjysa i Jo, kam ka- ne edhe Pak bo. është kërcënues, po nuk ai ka pas për shka të ka thënë. Do më thënë, e ke prek, e ke puth këtu, e ka puth këtu, nuk e ka harë qef, nuk ka marrë qef dikush me puth. E fërkoj ki, E fërkoj ja kuj ki. ki shpinën. Kur ke shpinën? Ja, kuj ki- Kiloq, kiloq, për çfarë? Kjo ai Po ai kjo tash- Edit nashta dash me thonë ai atë diçka. A disa herë më ka thonë Edi, qysh mi thonë? Edit i vjen keq. Po i vjen keq burra, ai le ti Po që është gabim Edi, u dash me thonë pi fillim atë diçka, mos më afro. Për që është profesor, kulturë që ka, në rregull, e kam Kjo luç. ka shfrytzu butësinë e Ama tina. po të regoj, është pak dinak. Kjo ka shfrytzu butësinë Është e pak tina. dinak, o vëlla. Është pak dinak. E ki thonë mirë shta, dinak i bjen ti nxak. Dinak, ti nxak. Dinak. Taç. Po hajde po ti, e ti kish thonë Edi këtina diçka, Dinak. mos u prek. Shkon mo. te Lundrimi, E, o, fol, ndryshe e bën rrafsh, shkon te une, ma bën rrafsh. Vëlla, Po labi, ti kish thonë Edi këtina, boll mo, me shto loja, me shto budallakija. Vëlla çko, 25 vjet. 20 vjet ka ma shumë ky. Okej. Ky mund më qenë baba e Edit. Po. Unë muj me qenë besa edhe unë baba e Edit. Qashtu. A kupton? Ne jemi të vetëdijshëm që vetë do të munal. Jo Edi me na mësu neve. A kuptove? Mirë fol ashtu. Jo na vetë. E neve që na kruhet ka pak me bëj gare, dikush nuk ka qef ashtu. Nuk ka qef. Po thosh ti se Edi ti ka orë keq mi thonë nalo. Po sigurisht që nal, ki vetë veti do të munal. E po këtu, për qaf këtu, loçk, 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 zemër. Këtë loçka, unë nuk, nuk kur s'kam thonë ty loçk. Loçku ta them Edhe dikujt. krytja krujtja, ki po Fal- kryqi që maserat, mas, masazh krytja. Lutem, janë do sende që nuk bën. Nëse jemi na dy finale, unë ta fali tyje. Pse më ja fal ti për shembull? Kush je ti? Për një muaj e bën e shok ti Edin? a? Edhe thash, prajmë thash, unë e këthash, thash problem, thash. Unë dolem edhe i lake me Edin, po s'mu me thonë ala e bani shok edhe shpirt, loçk. e shpirt e vlla, e du mas shumë ti, as... Sikur këta, na jemi shok, sikur Lundrimi edhe Klodi jemi shok, e, po e krahason shoqërinë tënde me Edin me shoqërinë e këtinve. A di ku krahasohet shoqëria e taman? Kur vlla jeni edhe edhe baballarët i keni shok në mos vetë. qashtu Po do? familjar dilni Po, po, dalni. po, po. Qa shoqëria Po, edhe qashtu do? është si një familje është. Po që unë që Ti 20 këtu vjetë një e vjet një një muaj gjithë është më bo shok Unë me Edin ta. e një që- Edhe është më Garant 15 vjetë. Droja Vjen unaza, ky- qite unaza, droja unaza, qite unaza. Ky jashtë u pas dikon, droja unazën, e qysh marrin, qysh merr publikun? Merr publiku që jeni fejua, martua, dashnia, çapo diçka. Thuaj za, din mos mos del kjo si si përsëri mu mu kthy te ajo ose un kam qejf dëgjoj. Unë nuk kam qejf debate mi kthy. Unë kam qejf vëlla me ecë përpara. Me pre prime-it me E kriju. që ti i ktha, A? e që ti i ktha. Me kriju debate, jo seriozisht e kam. Boll mo, me më kthy brapa po. Edhe ti i kthan ke, ti i kthan, ma- ti i kthan 1980-ën. Po jo, Oh. loja jote. Po sigurisht ajo dituri që A mo je, dituri ja, dhe, ja, ja, edhe, pa, edhe s'jam mirë, dhe, a ki pa Prime, Prime po më nalet guja vlla se ë, kur e djej diçka ë, Pa drejt. e- Pa drejt, më thënë po më nalet guja po. ja pa u sherën. Fjolla, unë po më nalet opi- opinionistat dhe fal, respekt krejt edhe për për moderator, për producentat, për krejt, për stafin, japin fjollës. Na, a di, qyre, a di çfarë negativitet në ka pru këtu ajo? Edhe për mu kanë thënë, ama unë e kom bo debatet, unë e kom shku te ftyra, kom fol, unë me Fjollën s'di çka me fol o burr.